Simpatico Bands. Mbrëmja sotme do tjetë një mbrëmje mbushur me tinguj, e mbushur me histori. Në nder të një këngëtari i cili pa shumë zhurm në jetën e ti na la pas një pasuri shumë të madhe. Ai është Francesc Radi. Unë kam shumë kënaqësi që do ta nis këtë mbrëmje me Tefta Radin. Edhe di çfarë kujtoi Tefta? Faleminderit Jonida. Kujtoi faleminderit që jemi ne sot në Suare dhe faleminderit që do të rikthejmë bashkë muzikën e Francos dhe mbi të gjitha historinë e pashëmbullt të jetës së tij. Ka qenë viti 2015 kur kam qenë në një intervistë në pasdite me Francon dhe kemi kaluar shumë bukur. Dhe në kaq pak vite, nga 2015 tani, në fakt, do më duhet që sot të flasë për Francon, për historinë e jetës ti, ta dëgjoj muzikën e ti, kitarën e ti, me miq, me shok, po duke nisur fillimisht bashkë. Faleminderit edhe njëherë Tefta që jemi ne. Faleminderit juve për ftesën. U bë shkas një libër Francesc Radi jetë në kitare, sigurisht një dokumentar që e kishe përgatitur në këto 2 vjet mungesë të Francos. Dhe e solle për miqt, për dashamirët, po dhe për ata që e duan muzikën e ti dhe duan të din pak më shumë për historinë e ti. Si erdhi libri, Tefta? Shkak për të bërë librin ishin një sër dorëshkrimesh të lëna nga Franco për jetën e ti. Janë dorëshkrime shumë interesante dhe kanë gjëra që sjellin dhe e kalojnë vetë personajin Franco. Sjellin realitetin vitet 70-80, kohën e rinisë së tij, aspiratat e një brezi që tentoi të puqet me aspiratat e rinisë në perëndim, guxoi, pavarësisht situatës dhe mori përsipër riskun. Franco është ndjerë krenarti i përket brezit të viteve 70-72, siç e cilëson vetaj në dorëshkrimet e tij, dhe ku thotë se është një periudhë liberalizmi ku muzika shqiptare, kënga shqiptare Arriti sukses dhe mund të konsiderohen si nga këngët më të mira në fondin e muzikës së lehtë shqiptare. Nuk bëhet fjalë vetëm për Francon, sjell dhe autor të tjerë, është një brez i tërë, që nga Lalo, që nga Castrio Gini, janë shumë e shumë, si që përmend Francoa, kolegët dhe shokët e ti, një histori që vjen bukur e sjell thjesht, dhe me një leksik të pasur, do të thosha, për një muzikant si që ishte Francoa, se shumë herë mund të mendosh që notat ishin prioriteti ti, por edhe fjalori i përdorur në dorëshkrimet e ti, vlen për të vlerësuar e për të lakmuar. Sa shumë dorëshkrime kishte lënë ky njeri?
ka lënë shumë, jo vetëm jetën e tij, por ka shkruar për të vëllain shumë, ka shumë letra interesante, të cilat unë do t'i mbledh dhe do t'i bëj publike në një kohë të dytë. Ndërto spikat edhe një letër për Celentanon, thonë që Frankua imiton të Celentanon, gjë që s'është e vërtet kur, do shta mund kishte ngjashmëri në timbrin e zërit, por Frankua ishte vetvetja. Megjithatë e adhuronte Celentanon, e adhuronte dhe e ka kënduar pothuajse të gjithë repertorin e tij. Është i regjistruar. Do ta prekim pak Celentanon në mbrëmjen e sotme, edhe faktin që një pjesë e mirë kanë menduar gjithmonë ngjashmërinë midis zërit apo muzikës që solli Francesc Radi edhe muzikës Celentanos. Po unë dua të di, gjatë këtyre dy viteve je marr vetëm me këtë gjë, me dorëshkrimet, dokumentarin, vetëm me librin? Dokumentarin e bëra vitin e parë, pas ndarjes së Francos në jetë. Ndërsa më vonë u mora kryesisht me dorëshkrimet e tij, të cilat së bashku me Demirin, koleg dhe bashkautor, i sistemova dhe solla një libër që them se do t'i vlej jo thjesht. Nuk është thjesht një monografi, një biografi e një njeriu, e Francos, muzikant dhe njeri. Është një copës historie Shqipërisë. Por është një copës historie nga Shqipëria. Dhe jo më kotë italianët kanë një emision që e quajnë Ra Historia. Edhe historia jemi ne, thonë ata, në titrat e emisionit. Historinë e bën njerëzit. Si kur të gjithë të shkruajnë nga pak për brezin që përfajsojnë, është një vlerë që do t'i vlej brezave më pas për të njohur të shkuarën. Të kanë ndihmuar gjatë këtyre dy viteve të ftat merresh me dokumentarin, të merresh me librin, me monografin, për të mbytur sa do pak mungesën e Francos? Kanë qenë dy vitet vështira besoj për ty. Na je larguar, në me thënë, pas shumë kohësh, pas dy vjetësh, më në fund të takuam prapë në Tiranë. Janë të vështira dhe do t'jenë të vështira. Do t'jenë të vështira. Unë e filloj ditën me Franco dhe e mbyllë me Franco. Të kalën shumë gjëra rreth e rrotull, kudo që shkon përballesh me të? Kudo që shkoj përballesh me të. Më di si muzika, këngët, zëri, fishkëllima e tij. Si ishte jeta me Francon? Një mrekulli, jo pa sakrificë. Për shkak të vuajtjeve që ai pati, po ishte një jetë e bukur. Ishte një jetë e bukur. Ishte një jetë e bukur. Mban mend momente të rëndësishme dhe gjithçka është në memorien tënde? Mban mend momente dhe them që dashuria ime për Francon ishte e madhe. Dana Siltas, dita ime fillon dhe mbaron me Francon. Fantazonim se si do të na transformonin vitet, ecim rrugës dhe shikonim më të mëshuar se sa ne dhe thoshim, ky je ti e kjo jam unë. Nuk e kishim menduar kur se vdekja do të na ndante në mënyrë të pabesë. Nuk donim ta mendonim kur që vdekja dhe jeta janë bashkëkohëtar. Dhe historitë njerëzore kanë çuar deri atje në shprehjen filozofike që thon jeta është një film dhe ne jemi aktorët që luajmë dramat tona. Dhe vërtet kështu është. Me humbjen e Francos them se kam humbur bukurinë dhe gjallërinë e jetës. Të tjera dashuri më rrethojnë fryti dashurisë së tij, fëmijë, mbesa, nipër, mbesa, vajza, djali. Por çdo dashuri ka vendin e vet, asnjë dashuri nuk mund të zvendësoj tjetrën. Cili është momenti i ditës kur çdo dashuri mban peshën e vet të pazvendësueshme nga tjetra. Në çdo moment të ditës më mungon. Ju ishit të pandar. Ne ishim të pandar. Them se u ritëm bashk. Unë si isha 22 vjeç kur vajta në puk. Në fusharës dhe... Aty kaluam vështirësit, kaluam bukurit, se jeta sa do e vështirë mbartë veç sakrificës edhe bukurinë e saj, edhe nostalgjinë e saj. Them që më mungon dhe më mungon shumë. Kishte ndonjë peng Franco të ta? Them jetoj mes dy kove, mes të shkuarës dhe të tashmes. Dhe vitet e mia me Francon mbetën pjesa më e bukur e jetës, pra e shkuara. E shkuara do të mbetet kujtimet, nostalgia do të mbeten të paçrënjosura nga mendja dhe zemra ime. Mendoj se Francua kishte gjë të veçantë? Jo, a kishte ndonjë peng? A arriti ai apo kishte ndonjë projekt që nuk e mendonte që do të mbetej përgjysmë? Peng Francua kishte faktin që rreth dy dekada jo u mohua e drejta për të qenë kantautor, për të bërë muzikën që donte. Sepse në fusharës ju ndalua dalja në skenë, jo vetëm fusharës, po plot dy dekada.
Në fusharës u morë me grupet artistike, nuk u pendua kur, përbesoj veglat dhe instrumentet popullor, që i vyen më pas në krimtarin e ti muzikore. Ishte një pengi math, se ti heqisht të drejtën e krimtaris një autori, është e të mërshme, nuk mund të imaginohet. Me gjitha të, e kishtë lëm pas atë periud? Jo, e kishtë lëm pas edhe Frankua nuk shau kur, ose nuk përgojoj kur njeri, për shpreja ti ishte sistemi. Dhe çdo gjë thot Frankua në ato dorëshkrimet e ti, ka të bëj me kohën, edhe muzika, shumë herë mbartë vullën e kohës, dhe kështu që çdo gjë shkoj me kohën. Nuk u ankua kur? Nuk u ankua kur, ishte njeri që punonte, përpjekej të rikuperonte atë çka kishte humbur në vite. Dhe besoj që pas viteve 90 u kthye fuqishëm ashtu si në rinin e tij me këngët e para, Adresa në 71-shin, në 72-shin, që u bë një nga këngët hit, po ashtu Bicikleta, më pas kur dëgjojmë Zëra nga bota që u kushtua luftës në Vietnam, Pandi Laço shkruan diçka shumë të bukur, thot në kohën kur as lufta në Vietnam kishte pasoja të tmerrshme dhe gjithë bota ishte ngritur, në Shqipëri pa kujt i shkoi mendja për të bërë një këngë për Vietnamin. Dhe thot, Frankua ishte ndryshe me krimtarin e parë, me Adresën, me Bicikletën, ndryshe dhe me këngën e Vietnamit. Pra ishte gjithmonë një hap para, ecte me kohën, si të thuash. Ishte disi ndryshe standardit që mbarte koha e vetë. Përpiqej gjithmonë të sillte diçka të re, diçka ndryshe. Si ishte dita e fundit me Frankon? Dita e fundit me Frankon ishte si një nga ditët tona të zakonshme, mjaft e lumtur, ishte e diel, më kishte ardhur vllai nga Australia, ishim në Petrel, në një zonë të bukur, drekua me miqtan, me Mark Lulin, bashkëshorten e sti. Ishte një ditë plot humor, plot batuta, sepse një nga veçantat e Frankos ishte humori i tij. Buzqeshja e tij e ëmbël dhe humori me batuta që të bënte të flakje të çdo lloj nervozizmi. Ishte një ditë e zakonshme, sepse gjitha ditët tona ishin të bukura. U kthyem në shtëpi rreth orës 6. Pas gjysmore pushimi u fut në studion e tij. Ishte studio, ishte përditshme. Disiplina e Frankos është një model. Disiplinë në punë, disiplinë jetë, disiplinë ushqim, në sport, në gjithçka. Ul për të punuar ishte duke përgatitur 5-6 këngë para se të largoheshim për në Australi në një recital që do t'i realizonte tek Alban Dudushi me tenorin Kastrio Tusha. Ishin këngë të zgjedhura, këngë të bukura, napoletane, për t'i pasur si kujtim, dy miqë. Ishin dy ditë që këshin filluar provat, ndodhi ajo çudia që ndodhi, punoj 2 orë e gjysmë, nga ora 9 ulëm për të parë një koncert në Rai, në Arena di Verona, bëj me gratë artiste italiane, me Loredana Perten e të tjera, Ana Oks e tjerë, dhe të gjithë fonde do të kalonin për gratë e dhunuara. Ishte një koncert brillant, u knaqëm, dhe rreth orës 12:00-12:30, sa mbaroi koncerti, nga ora 1 ram për të fjetur, dhe Franco ra në gjumë dhe nuk u ngrit më. Këto 2 vite pa Frankon, teftam, ke qënë midis Gjermanis, ku jeton vajza, dhe Australis, ku jeton djali. Si gjëndesh me ta? Të mungon diçka nga Tirana? Natyrisht që më mungon. Më mungon shumë. Së pari Franko. Takon shumë miqë të Frankos për ditë në rrugët e Tiranës, të paktën kur vjen në Tiranë për punët e tua? Takoj miqë të Frankos, cilët më rinë shumë afër. Takoj kolegët e mi, kolegët. Por Franko më mungon shumë. Mendojnë që do të kemi mundësi mbrëmjen e sotme të presim miqë, të flasim për Frankon, të dëgjojmë muzikën e tij, si ai ishte këtu? Mendoj, sepse Frankua vetëm armiq nuk ishte, kishte miq të shumë. Edhe në fakt janë shumë karakterit të tij. Janë shumë ata miqë që do të mblidhen sot, shumë më shumë do kishin dashur që të vinin. Me një shpirt dhe zemër të bardhë, me një buzëqeshje, me një gjykim të ftohtë, të saktë. Ishte gjithçka për mua. Ti presim bashkë miqtë?
të dëgjojmë pak muzikë edhe një tjetër këngë që do ta sjellë Orgesa me Simpatico Band. Dhe për gjithë miqtë që do të vinë e për gjithë ata që janë duke na ndjekur nga ekrani, kjo është një mbrëmje kushtuar Francesc Radit, si ai të ishte me ne. Kështu që mbrëmja do të jetë e gjatë, do të ketë kujtime, diku do të ketë edhe lot, po do të ketë shumë gëzim, sepse muzika e tij ishte një muzikë e gëzuar. Orgesa. Që menat për para rruga e gjatë, rruga e gjatë. Lash qytetin bushur plot me zoq të vërë, trishto një pe me thatë dhe bari qatë. Sa më ka plakur kjo dhimbje gjatë, qyteti dukej si gjetë dhe tharë. Shpresën që dënjen, kjo ko gjithë shka.